Ju njohim tani më gjerësisht me informacionet e fundit. Kryeministri Edi Rama ka nisur sot në Tiranë takimet kokë më kokë me çdo drejtues politik të qarqeve për hartimin e listës së kandidatëve për çdo qark. Kjo është dita e tretë e takimeve, teksa mbrëm u mbyll takimi informal 2 ditor i drejtuar nga kryeministri Edi Rama, njëkohësisht kryetari i Partisë Socialiste. Tani do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me Osman Stafën për të mësuar të rejat e fundit. Osman, përshëndetje sërish, çfarë ka ndodhur aktualisht? Përshëndetje Klevi, pas një pushimi rreth një orë të kryeministrit Edi Rama, i cili u largua rreth orës 13:30 nga vila numër 30 në kryeqytet, e cila ndodhet pranë kryesisë së Kuvendit të Shqipërisë, është rikthyer përsëri dhe ka vijuar takimet me drejtuesit e tjerë politik të Partisë Socialiste nëpër qarqet e vendit. Unë do ta bëj pra një rezume të ditës së sotme takimeve që kryeministri i vendit Edi Rama nisi që në orën 9 të mëngjesit, nga ku me secilin drejtues politik ka pasur një takim kokë më kokë për të pritur nga drejtuesit politik listën e kandidatëve të mundshëm për deputet që ata propozojnë, kandidatë që propozohen të jenë në listat e mbyllura dhe ata kandidatë të cilët propozohen të jenë në listat e hapura të Partisë Socialiste. Dhe takimet kanë nisur me Blendi Klosin, drejtues politik i Partisë Socialiste për Dibrën, Mirela Kumbaro e drejtuese politike Gjirokastrës, më tej me zotin Manja, drejtues politik i Lezhës, Zonja Sako, drejtuese politike Qarku Durrës, Benet Beci, drejtuesi i Shkodrës, Niko Peleshi, drejtuesi i Korçës, Bledi Çuçi, drejtuesi i Vlorës, Shalsi. Me njëherë pas pushimit për rreth një orë, kryeministri i vendit ka nisur takimet me Eduard Shalsin, drejtuesi politik i Kuksit. Më tej aktualisht në takim është Zonja Manastirliu, Gerda Manastirliu, drejtuese politike e Tiranës, dhe pritet që në vijim të kenë takime me kryeministrin e vendit Elisa Spiropali, e cila gjithashtu është drejtuese politike e kryeqytetit e Tiranës. Më tej do të jetë Zonja Balluku e për ta përmbyllur me zotin Mazniku, drejtuesi politik i qarkut të Elbasanit. Ndërkohë që ajo çfarë ka bërë lajm janë edhe kërkesat e raportuara ditën e sotme nga mediat të 4 kryebashkiakëve të Partisë Socialiste, Tërmet Peçi i cili drejton Bashkinë e Tepelenës, Ervin Demo drejton Bashkinë e Beratit, Juliana Memaj Bashkinë e Dimalit, Agron Malaj Bashkinë e Matit, të cilët kanë kërkuar që të jenë kandidat për deputet në radhët e Partisë Socialiste. Ndërkohë që mbetet për të parë se cili do të jetë vendosja apo vendimi që kryeministri i vendit Edi Rama do të ketë ndaj kryebashkiakut Partisë Socialiste Erion Velia, ndërkohë që kemi qenë dëshmitar se si kryeministri i vendit nuk ka pëlqyer mënyrën se si s'pa ka reaguar ndaj tij apo vendimeve që ka marrë drejtësia në drejtim të kryebashkiakut të Tiranës. Mbetet për të parë nëse Edi Rama do të ketë do të tentojë që ta ketë Erion Velia si kandidat të mundshëm për deputet në radhët e Partisë Socialiste, sikundër ka bërë apo do të bëjë Partia Demokratike me Ilir Metën, i cili ndodhet në burg teksa është nën hetim dhe që do të jetë kandidat në radhët e Partisë Demokratike, koalicionit që opozita ka themi formuar me 26 parti. Ndërkohë që nga ajo se çfarë paktën flitet duke mbështetur edhe tek deklaratat publike të Edi Ramës, kryeministër i vendit, njëherëzi edhe kryetari i Partisë Socialiste, bërë për media, dhe jo vetëm, ai preferon që në listat e mbyllura të ketë kandidat gra vajza, gjithashtu drejtuesit politik, sikundër edhe deputetët të cilët kanë një mandat në radhët e Partisë Socialiste, ndërkohë që ai publikisht ka deklaruar se të gjithë ata deputet nga radhët e Partisë Socialiste të cilët kanë më shumë se një mandat, pra kanë 2 mandate e më shumë, ata do të jenë në listat e hapura të Partisë Socialiste. Kjo në fakt ka bërë që nëse kemi parë gjatë gjithë këtyre muajve që personazhe të ndryshëm, të rinj dhe jo vetëm, janë bashkuar platformës Partisë Socialiste deputetët që duam, duke kërkuar që të kenë edhe ata mundësinë për të qenë deputet të Partisë Socialiste në legjislaturën e ardhshme 2005-2029. Me qartë, janë mbi 500 kandidat në deputeti që duam në këtë platformë, ndërkohë Osman, për gjithë ata që na bashkojnë në këtë momente duhet ta përsërisë si pyetje. Në kampin opozitar, çfarë ndodh, nuk ka detaje, përmende pak po.
Atëre, po, Klevi pritet me shumë interes mbledhja e kryesisë Partisë Demokratike, pasi do të jetë ky forum i cili do të përcaktoj se cilët do të jenë kandidatët e Partisë Demokratike të cilët do të jenë në listat e mbyllura dhe se cilët do të jenë ata kandidatë të cilët do të luftojnë për mandatet e deputetëve në listë të hapur. Pra, procesi primarëve ishte kualifikues, gjithë ata të cilët kanë kaluar pragun e një numri votash në çdo qark janë kualifikuar, emrat e tyre do të vinë kryesinë e Partisë Demokratike, drejtuesit politik Partisë Demokratike do të jenë të gjithë në listë të mbyllur dhe do të mbetet për të parë se cila do të jetë renditja që do të bëj kryesia e Partisë Demokratike, Sali Berisha sekretari i Partisë Demokratike, sa i takon këtyre emrave të cilët kanë kaluar primaret, dikush me një numër caktuar votash, dikush më pak, por që kanë kaluar pragun, do të shikohet renditja që do të bëhet për secilin qark në radhët e Partisë Demokratike në mënyrë që kandidatët e përzgjedhur të kandidojnë, pra ata të listës hapur, por edhe ata të listës mbyllur që konsiderohen si një grup deputetësh që cilësohen të sigurt, por që do duhet të bëjnë vota për Partinë Demokratike për koalicionin opozitar. E qartë. Mirë Osman, faleminderit për gjitha informacionet që ndave me ne nga pamjet mbrapa shpine, duket se kanë porositur dhe ushqim, se shoh një motorist aty që po kërkon të futet brenda të kaloj traun, orët e gjata kanë bërë që të marrin masat aty. Mirë Osman, shumë faleminderit për gjitha informacionet që ndave me ne.